Sotfestan bitlinjen ish deputete daot Haradinaj. Haradinaj, ka pranuar urime të shumta nga meqt dhe familjarët e ti. Në mesin e tyre që e kanë ruar, ishte edhe Anita Haradinaj. Subscribe kanalin Shqipëfy që të silet reja të fundit nga show Bizi Vendor. Por mes një postimi në Instagram, Anita u shpre se e ka mikun më të mirë. Djali më i mirë i Shqiptarisë. Generali pa mask i luftës dhe i paqes. Shoku im më i miri i më të mirëve. Gëzuar ditëlindje përveç gëzimit në jetë. Daot Haradinaj. Ishte urimi i Anitës për Dautin.